Në seancën e parë, ne përgatitëm kompjuterin ton për të instaluar Laravel. Na duhet të bëjmë edhe një instalim tjetër për të instaluar Laravel, dhe nëse shkojmë në dokumentacionin e Laravel, shikojmë se na duhet Composer për të instaluar Laravelin në kompjuterin ton. Composer është një menaxhues librarish me anë të cilit ne mund të instalojmë librari të reja në projektin ton. Për ta instaluar Composer, klikojmë mbi link i cili na dërgon në faqen zyrtare të Composer, edhe klikojmë mbi butonin Download për të shkarkuar Composer. Nëse jeni në Windows, klikojmë direkt Composer Setup.exe që të shkarkohet, ose nëse jeni në sistemet të tjera operimi, ndiqni seksionin për të instaluar nga Command Line. Atëherë klikojmë mbi Composer Setup.exe dhe presim sa të shkarkohet në kompjuterin tonë. Klikojmë mbi Composer dhe ndjekim hapat për të instaluar Composer në kompjuter. Shtypim Next, gjem ku ndodhet php.exe, shtypim Next, shtypim Next dhe shtypim Install. Shtypim Next, shtypim Next edhe në fund shtypim Finish. Për ta parë nëse Composer është instaluar në kompjuterin tonë, shkojmë në Command Prompt dhe shtypim komandën Composer. Dhe nëse na del i gjithë kjo informacion, atëherë Composer është instaluar në kompjuterin tonë. Nëse i gjithë kjo informacion nuk na del, atëherë ju keni një problem me environment variables. Në Windows ju duhet të shkoni në My Computer, Properties, Advanced System Settings, Environment Variables, dhe në qëfë se gjeni tek System Variables, duhet të gjeni variablën Path, klikojmë këtu dhe është kë variabla këtu në fund e cila vend mundur që Composer të njifet në Command Line. Qëfë se ju nuk e keni këtë, atëherë shtojeni në Environment Variables në Path, këtë URL, dhe Composer të funksionoj në Command Prompt. Shkojmë edhe njerë në dokumentacioni zyrtarë të Laravel dhe instalojmë Laravel duke përdorë Composer. Kopjojmë të komandën këtu që është Composer Global Require Laravel Installer dhe kopjojmë, shkojmë në Command Prompt dhe bëjmë Paste. Klikojmë Enter dhe presim sa të instalohet Laravel. Dhe si që shofim, Laravel u instalua me sukses. Qëse shtypim komandën Laravel, atëherë po na doli kjo informacion, Laravel është instaluar me sukses në kompjuterin tuaj. Në të kundër, qëse del ndonjë error që Laravel nuk njifet si komand në Command Prompt, atëherë është njëjti problem siç u shpjegova me Composer, që duhet ta shtoni në Environment Variables. Krijojmë një aplikacion duke shtypur komandën Laravel new dhe emrin e aplikacionit që do ta quajmë Start App. Shtypim Enter dhe presim sa të krijohet aplikacioni. Dhe si që shofim, aplikacioni jon u kryua me sukses, e janë instaluar të gjitha librarit për të bërë gati aplikacionin ton. Navigojmë me komandën cd, emrin e aplikacionit që ishte Start App, dhe shtypim komandën php artisan serve për ta ekzekutuar aplikacionin ton. Si që shofim, aplikacioni është ekzekutuar në 127.0.0.1 dhe në portën 8000, që është localhost. Rëbim porta 8000 dhe ja ku shofim që aplikacioni jonë është instaluar me sukses në kompjuterin tonë. Kjo ishte gjithçka që u kisha përgatitur për këtë seancë. Bashkë miru të gjofshim në seancë tjetër.